Të vijojm tani më gjerësisht. News 24 ka siguruar dosjen hetimore që lidhet me arrestimin e Besian Xhixhës dhe Enver Divës, që u pajtuan nga grupi Italo Çelës për të vrarë vëllezrit Haxhia. Tani do të kem një komunikim me gazetaren Klodiana Lala për më shumë të dhëna rreth kësaj dosje. Klodi, përshëndetje, a mund të na sjellësh detaje nga rrëfimi të penduarit Klevi Salla? Përshëndetje Vini. Pasi prokuroria e posaçme ngriti akuzë zyrtare për të shumë kërkuarit Italo Çela dhe Nureddin Tumani si dhe Altin Docin e Klevi Sallën, të cilët i dyshon si krerte, si drejtuesit dhe antar të një grupi të strukturuar kriminal që qelluan për vdekje vëllezrit Besmir e Viktor Haxhia në prill të vitit 2020, si dhe vrasjen moherët të Durian Shkozës e Angelo Avdis, prokuroria e posaçme firmosi urdhër arrest edhe për Besian Xhixhën e Enver Divën, të cilët, sipas kësaj prokurorie, janë pajtuar nga bashkëpunëtori i ngushtit Italo Çelës për të kryer vrasjen e Besmir Haxhis. Këta dy persona janë identifikuar përmes dëshmisë të penduarit Klevi Salla, i cili thotë: "Në muajin mars dhe prill të 2020-s jam telefonuar nga Nureddin Tumani, i cili më kërkoi të shkoja tek banesa e tij. Unë atë e kam patur komshi dhe e njoh shumë mirë. Jam nisur më njëherë dhe kam shkuar me makinën time tip Golf 5. Ai më kërkoi që unë të shoqëroja dy persona për tek shtëpia e Besmir Haxhis. Merri këta të dy si janë shokët e mi dhe bëj gjiro rreth shtëpisë së Besmir Haxhis. Mos fol fare me ta." Shprehet Klevi Salla në dëshminë e tij. Nureddini i ka thënë Klevisit, thuhet në dosjen e prokurorisë, se këta dy persona do ta bënin punën e tyre, se do t'i paguanin për të kryer vrasjen e Besmirit. Ai thotë se me automjetin e tij tip Golf 5 i dërgoi të dy personat afër shtëpisë së Besmirit dhe ata e vëzhguan nga afër ambientin ku do të kryenin vrasje. Ata ranë dakord, thotë i penduari Klevi Salla, që të kryenin krimin. Sipas tyre, ata janë shprehur se vrasja bëhet. Vendi ishte shumë i mirë dhe nuk ishte kamera që të mund të identifikoheshin, por sipas tij u mungonte shoferi. Dhe për këtë arsye, do të ishte mirë që shofer të ishte Klevi Salla, për faktin se Besian Xhixha dhe Enver Diva kanë konstatuar se ai ishte shumë mirë në zonë, duke qenë edhe njohës i mirë i zonës. Për këtë arsye, thot Klevi Salla, Nureddin Tumani në bisedë sipër më tha që këta dy persona do të paguheshin për vrasjen e Besmir Haxhis dhe më kërkoi që unë të kisha rolin e shoferit. Më pas, thot ai, pas 2 apo 3 ditësh, Nureddin Tumani më ka kontaktuar dhe më ka thënë se duhet të paraqitesha për të bërë tampon, sepse njëri nga djemt nga fushkruja e kishte zënë Covidi dhe ishte i sëmur. Unë e pyeta Nureddinin se cili prej tyre ishte i prekur nga Covid-19. Rrëfen i penduari dhe ai më tha se ishte shoku i Besianit, pra i Besian Xhixhës, i cili quhej Enver, por deri në ato momente ai nuk ja kishte mësuar emrin e plot. Ai sqaron se në tjetër moment e ka shoqëruar Besian Xhixhën për tek shtëpia e Nureddin Tumanit, ku ai ka fjetur një natë aty dhe më pas të nesërmen ai ka ikur. Ndërkohë i penduari flet edhe për një tjetër takim dhe një drekë të zhvilluar mes Nureddin Tumanit, Besian Xhixhës, Enver Divës dhe personave të tjerë, aty ku është diskutuar për vrasjen e Besmir Haxhis, me të cilin grupi Italo Çelës kishte mosmarrveshje të forta për lekët e grabitura në aeroportin e Rinasit. Kur plani dështoi pra për të kryer vrasjen e Besmir Haxhis përmes vrasësve me pagesë, atëherë thot SPAK hyri në lojë Italo Çela, Nureddin Tumani, Altin Doci dhe Klevi Salla, të cilët realizuan vrasjen e dy vëllezërve. Në fakt, objekti ishte Besmir Haxhia, por për fat të keq, në të njëjtin automjet me të u gjente edhe i vëllai Viktori, i cili mbeti i pajet si pasojë e një breshërie armësh dhe në vendin e ngjarjes u gjetën plot 55 plumba. Si identifikoi policia dy të dyshuarit? Në momentin e parë, në telefonin e viktimës Besmir Haxhia është gjetur një mesazh i dërguar nga numri i Klevi Sallës. Ai shkruan te Besmir Haxhis se do të takoheshin tek tregu i makinave në Shënavlash. Pikërisht për këtë arsye, policia shkoi në krye të herës dhe arrestoi Klevi Sallën. Fillimisht, ai filloi të inkriminonte veten dhe duke qenë se pranoi të bashkëpunonte me drejtësinë, ai më pas nxori të gjithë emrat e bashkëpunëtorëve dhe njerëzve që organizuan, urdhëruan por edhe kryen vrasjen e dy vëllezërve Haxhia dhe të Dorian Shkozës e Angelo Avdis. Ndërkohë sa u përket
Dy të pajtuarve nga fushkruaj rezulton se prokuroria e posaçme i ka vënë në Klevisallës përpara fotografit e Besian Gjigjës, të Nureddin Dumanit, por edhe të Enver Divës, dhe ai ka konfirmuar zyrtarisht përmes fotove se ishin pikërisht ata persona që ai kishte kontaktuar me ta dhe i kishte shoqëruar për tek shtëpia e Besmir Haxhizë. Në këtë mënyrë, prokuroria ka mundur të shkojë në gjurmët e personave të dyshuar. Besian Gjigja ka kundështuar gjatë marrjes në pyetje nga prokuroria që të kishte njohje dhe lidhje me Nureddin Dumanin, por ai është tradhtuar nga celulari i tij për shkak se janë gjetur komunikime telefonike mes tij dhe Nureddin Dumani. Gjithashtu, një tjetër detaj mjaft interesant lidhet me faktin se prokuroria e posaçme i kërkoi informacion Institutit të Shëndetit Publik, ku konfirmoi thënjet e dëshmitarve, të dëshmitarit të penduar dhe dëshmitarëve të tjerë, se Enver Diva ishte prekur nga Covidi dhe me shkresë zyrtare të firmosur në muajin qershor, po ka konfirmuar se në muajin mars Enver Diva kishte rezultuar pozitiv me COVID-19. E për këtë arsye, pavarësisht se kishte planuar të kryente vrasjen, më pas ata ishin tërhequr për shkak të pamundësisë për arsye shëndetësore, çka më pas u detyrua Taloqela, Nureddin Dumani dhe Altin Doci për të kryer ekzekutimin e Besmir Haxhizë dhe si dëm kolateral për fat të keq edhe të vllajit Viktorit. Klodi, çfarë ka rezultuar nga tabulatet telefonike të personave të dyshuar? Të gjitha thënjet e dëshmitarit penduar, pra të penduar drejtësisë Klevisalla, janë konfirmuar përmes qelizave telefonike. Ai flet për detajet e sakta për vendet ku ata kanë qëndruar, pra tek shtëpia e Nureddin Dumanit, më pas i ka dërguar tek banesa e Besmir Haxhizë dhe më pas kanë drekuar në një lokal në afërsi të Laçit, dhe këta logime, pra këta vend qëndrime të tyre, konfirmuan edhe nga antenat telefonike. Gjithashtu, një tjetër detaj lidhet me faktin se nga kthyrja e telefonave rezulton se ka patur kontakte të shpeshta telefonike mes Nureddin Dumanit dhe Besian Gjigjës, kur ky fundit i ka konfirmuar se nuk mund ta kryenin vrasjen për shkak të prekjes nga Covidi të Enver Divës, por nga ana tjetër ka patur komunikime të shumta nga muaji mars deri në muajin qershor mes dy të dyshuarve, Gjigja dhe Diva, të cilët ditën e nesërme në orën 10:30 pritet dalin përpara gjykatës së posaçme për të njohur me masën e sigurisë të arrest me burg që është marrë ndaj tyre në mungesë për akuzën e krimit të kushteve për të kryer vrasje me dashje kryer në bashkëpunim. Ndërkohë, për stek Klevisalla, në dy dëshmit e para e fshehë emrin e Nureddin Dumani, dhe a ka dyshime prokuroria që Gjigja dhe Diva kanë kryer edhe krimet të tjera? Atëherë, në lidhje me pyetjen e parë, është mjaft interesante. Klevisalla në momentin e parë, kur është vetë inkriminuar dhe ka pranuar të bashkëpunojë me drejtësinë, ai ka mohuar dhe ka fshehur emrin e Nureddin Dumanit, por flet për një person të tretë që ka marrë pjesë në vrasjen e vëllezërve Haxhia dhe e identifikon atë me Nofkën Bubi. Por më pas ai ka pranuar, pasi është pyetur disa herë nga prokurorët, se bëhet fjalë për Nureddin Dumanin, por sipas tij Nureddin Dumani është një person i rrezikshëm që ka lidhje të forta në policinë e Durrësit, e për këto arsye ai kishte frikë prej tij. Gjithashtu ai ka deklaruar se Nureddini e kishte kërcënuar përmes telefonit se do t'i vriste motrën, e për këtë shkak ai kishte refuzuar të rrëfente emrin. Por kur prokuroria e garantoi se ai do të përfitonte statusin e të penduarit dhe familja e tij do të ishte e sigurt, ai rrëfeu të gjithë ngjarjen. Për ta përmbyllur, a pohetohen Besian Gjigja dhe Enver Diva për krime të tjera? Në fakt, SPAK është mjaft i rezervuar në lidhje me këto detaje, por nga dhëna që ka mundur të siguroj News 24, pasi në këtë dosje ka detaje mjaft interesante, të cilat për shkak të sekretit të hetimit nuk mund t'i bëjmë të ditura, të dy personat, sidomos njëri prej tyre, dyshohet edhe për krime të tjera, kryesisht vrasje të kryera kundrejt pagesës, por kjo është një çështje e veçuar që pohetohet nga prokurorët e SPAK. Klodi, të falenderoj për gjithë informacionin dhe zbardhjen e kësaj dosje, e cila pritet patjetër të jetë qendër vëmendjes, edhe është vërtet interesante. Do të vijojmë me të tjera informacione në një kamion që transporton